Pasi i përfundoi mandati 3 vjeçar më 7 nëntor, kryeministri Rama dërgoi në presidencë propozimin për një mandat të dytë të fundit të shefit të shtabit të përgjithshëm Jeronim Bazo, por presidenti i Republikës Bujar Nishani refuzoi ta dekretonte. Generali Bazo pretendohet se nuk ka raportuar asnjëherë në 3 vjet tek presidenti, por më tepër as nuk është konsultuar për asnjë veprim. Dhe nuk ka dhënë asnjë informacion për forcat armatosura duke shkelur kështu kushtetutën. Presidenti pretendon gjithashtu se generali Jeronim Bazo ka heqë mundësinë e përdorimit nga forcat armatosura të qindra pronave pa miratimin e kreut të shtetit, detyrim që ja jep ligji për zinxhirin komandues të forcave të armatosura. Megjithatë, edhe pse presidenti nuk e dekretoi për herë të dytë shefin e shtabit të përgjithshëm, kryeministri ka të drejtë të propozojë sërish të njëjtin emër.